Dhe peshorja më e fuqishme që do jetë morali mirë. Qa është morali mirë? Ta thjeshtojmë pagut me nësot me, qfar është morali mirë? Katër gjëra i ka morali mirë. Gjitha arroj nga kjo gjuma, këto të katëra mos i arroj sot. E para, fytyra e paqur, fytyra e paqshme. Qa do të thot? Shumë e rëndësishme në islam. Fytyrë e cila mbjell shpresë. Fytyrë e cila në 1% të madhe të jetës vetë është e pusqeshur. Fytyrë e cila nuk largon njeri dhe nuk trem njeri. Shkon në një sportel. Ja, e donë më thjesht, shkon në një vend, në institucion, në një sportel, janë 4 vetë që presin njerëzit. Ku do shkosh? Ke një që është elastik dhe i pusqesh njerëzve dhe është shumë e mirëpritur, apo ke një tjetër që sa e shef të trem, gjithë do shkojnë këtu. Kurse ti si musliman, i bën njerëzit që jo të vinë ty, po të shkojnë në anën tjetër. Sepse ti sillesh vrazh, fytyra jote trëmb, ti je mendje mall, ti largon njerëzit. Te besumu ka fi hoxha ahi ka sadaka, ka thonë ti busqesh është një njeriu, është sadaka e madhe. Është si me pas dhon lek, sepse nga jerë zvlen lekun krahasim me mirësinë që jep njeriu në pamjen e tij. Busqeshja, fytyra e paqshme, fytyra e cila duket që është e predispozuar të jetë afër njerëzve, do jetë me një rëndesë të jashtëzakonshme në ditë gjykimit. Po mirë vla dhe motër të begatoft i madhë i zot, një njeri që është i qetë dhe i busqesh, a mund dali nga i një fjale keqe? Po nuk shkon se nuk rezonon, i busqeshër dhe i paqshëm dhe fillon me shajt, nuk mund të lidhen këtë dyja. Sepse vetë busqeshja, vetë fytyra e paqshme, vetë njeti i mirë, vetë dëshira për të bëhë veprat mira, nuk të lejon ty që të kesh këte portret edhe të vlasësht fjalë të këshia. Sa vlerë ka kjo? Vlerë të madhe. Kjo është përmend në Kur'an. Thot për Sulejmanin alayhiselam, fete besse me dahikan min kauliha. Tha busqeshi në formë të qeshur nga ajo që pa. Dhe qa tha mrapa? Shajti, hasha lillah, ofendoj njëri, hasha lillah, u shfaj si mëndje madhë me gjithë se pa i mrekulli, hasha lillah. Kale rabi e uzin janë e shkure një me të kelletje në amza alej. Direkte, fytyra paqshme dhe e mirë dhe busqeshur, direkte përmend Zotin dhe thot fjalë mirë. Zot, bën falënderues ndaj teje për gjithë mirat që më ke dhënë. Pra fytyra e paqshme dhe e busqeshur, momenti i dytë është i moralit që ti t'jesh waqulu linnasi husna, fjalët e tua t'jenë të ekuilibruara dhe fjalët e tua t'jenë të paqshme dhe të mira. Ka thënë pejgamberi Muhammed alayhiselam, kush beson Zot, po beson tamam. Dhe kush beson që do dali përpara Zotit ditë gjykimit, po beson tamam, thotë o flet mirë ose hesht. Tani a kupton vëlla dhe motër që kanë xhuma, ku po e çojmë standardin e kësaj feje madhështore? Për çfarë po vlasin? Për atë që na mungon sot, për ato vrasje që i dëgjojmë çdo ditë, për ato ofendime, për ato mashtrime, për atë çmir të madhe që dëgjojmë nga njerëzit shumë të vegjël. Ngrehu atë erdin nga kjo. Futën Islam në tërësishëm. Futën moralin, në etikën dhe në sjelljen brillante të kësaj feje madhështore. Pra e para, fytyra e paqshme dhe e mirë, dhe e dyta, fjala e ëmbël, fjala e drejtë, fjala e paqshme ose hesht mos shaj dhe mos ofendo askund.